Faleminderit Ilire, është kënaqësi e madhe që kthehemi në sken, nuk e di mbas sa vjetësh, Ruzaf, përshëndetje. Përshëndetje. Tash nuk e di si janë raportet profesionale midis jush. Kush bën më shumë vërejtje? Mirëmbrëma të gjithëve njerëz sall dhe teleshikuesve të Radio Televizionit të Kosovës. Është kënaqësi e jashtëzakonshme të ndaj këtë skenë me Adi Krastën. Ka një dekadë ndukë që s'keni dalë. Besoj një dekadë. E tani për vërejtjet. Është gjithmonë Rozafa që më jep vërejtje më shumë. Kështu unë e kom rrit me ushqim, kjo më ka rrit me vërejtje si artiste. Po kështu ndodh gjithmonë e. Po kom frikë që unë ja kaloj, edhe po duhet më i dhon këshilla që mos më mërzi. Mos më fitu më një. Mos më trishtu. Shikoni, ti e ke kur kemi folur ti ke thënë që ka një fuqi shpërthyse tek ju natyra juaj. Po më ke thënë që ka një bombë të veçantë familje. Ashtu është e vërtetë. Çfarë nën kuptoje? Ajo bombë është këtu në sallë dhe ka emrin Flutura, është vajza ime e tretë dhe do ta lusja që të shpërthente në skenë Adi, si thua ti ta thrasim? Po unë mendoj që mund t'ja plotësojmë dëshirën, ajo është artiste gjithashtu. Flutura nuk e di ku jen në sallë, se kam idenë. Po në qofë se vjen, mirë është që t'vish me diçka të fort, do shta ndoj një pjesë muzikore, në qofë se është e mundur, nuk e di ku është. A e kemi Fluturën këtu? Fluturën? Ja ku është. O pura në skem. Flutura Qelaj, kemi një mikrofon. Oh, that's a good job in the city. Working for me every night and day. And I never lost one minute of sleep. And I've been worried about the way things might have been. Big wheels keep on turning. Primary keeps on burning. Rolling, rolling, rolling on the river. Rolling, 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 rolling on the river. We're at two, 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 two. Përqeu shumë. Është e famshme. Është e famshme, e Qelajve. Tash, kush nga ju do të prezentoj? Do të prezentoj unë, se po më vjen i noti. Atëherë, kënga e radhës, titullohet Vetës, kompozitor Lorenzo Cobino, tekstin Vjosa Sheo,